Kryeministri i Samustafa në emër të qeverisë së Kosovës ka tërhequr ratifikimin e marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Mustafa tha se sot nuk janë rrethanat për të votuar demarkacionin me Malin e Zi. Sot nuk janë rrethanat dhe nuk është situata në cilën duhet trajtojmë dhe të votojmë ligjin për ratifikimin e marrëveshjes me Malin e Zi. Konsideroj se qeveria e tërhesot këtë ligjë nga renditjes dhe nga procedura kuvendore, do të mundohemi që ndërkohë të arrijmë një bashkë bisedim dhe qëndrim për bashkët lidhur me ligjin, sepse nuk është, konsideroj që nuk është në rregull që për këtë ligjë të diskutojmë dhe trajtojmë situatën kur kemi edhe presionet të deputetarëve kërcënime në situatë kur një grup parlamentar e kushëzon votimin e këtij ligji me koncesione dhe nuk dëshirojnë që bëjmë asnjë koncesion për një ligj i cili përcakton suverenitetin dhe integritetin territorial të Republikës së Kosovës. Tërheqja e këtij ligji nuk më kupton që ne do ta rishqyrtojmë ose rinegocojmë marrëveshjen, por do të diskutojmë për ligjin, do ta presudojmë kuvend në momentin që qeveria vlerëson se është kohë. Deputeti Albin Kurti pas përfundimit të seancës së sotme, ku tërhoq ligji për demarkacionin, u është drejtuar qytetarve duke u thënë se sot keni fituar ju. Kuvendi i Kosovës nisi punimet në një moment kur përpara së lisëti po protestohej kundër marrëveshjes. Tensionet nuk munguan dhe masat e sigurisë në ndërtesën e kuvendit ishin tepër të larta për të parandaluar incidentet me gaz losjellës, sikur u verifikua me rastin e gjykatës speciale. Kështu agjentët e sigurisë të kuvendit arrestuan deputetin e lëvizjes së vetëvendosje Donika Kadaj Bujupi. Pasi gjatë kontrollit të ushtruar ju gjeti fshehur mes vlogëve një spray. Më pas erdhi arrestimi i deputetes tjetër Aida Derguti, e cila u ndalua në tualetin e kuvendit. Sipas raportimeve të medjave kosovare, Derguti po nxirrte një bombol gazi të fshehur në trup, ndërsa kryetari i vetëvendosjes Glau Konjufca deklaroi se kjo është një marrëveshje në dëm të Kosovës. Ndërkohë shefi i grupit parlamentar të listës serbe deklaroi më herët se deputetët e kësaj partie nuk do të ishin në sallë për arsye sigurie. Mungesa e tyre pamundson ratifikimin e marrëveshjes. Policia e Kosovës, pas shkrimeve të publikuara sot nëpër disa portale dhe media, lidhur me gjoja një incident armatosur në brezin kufitar Kosov-Malizi, informon opinionin dhe mediat se raportimet të tilla janë të pabazuara dhe të pavërteta.